Klubi basketbolit Vllaznimit të dielën do të udhëtojë në Prishtinë, ku do të ndeshet me Sigal Prishtinën në play-off në Superligën e Kosovës në basketbol. Kuqezinjet thonë se do të jetë një ndeshje fortë dhe ata janë të përgatitur. Po tash fillon një fazë për cilën kemi punuar gjithë vitin, play-offin, ne kemi një kundërshtar mjaft të fortë siç është Sigal Prishtina, po këto javë të fundit ekipi ka bërë përgatitje maksimale dhe besoj që do shkojmë të luftojmë deri në minutat e fundit me Prishtinën. Gjahovarët thonë se në klub është atmosfera mirë dhe të gjithë lojtarët do të jenë në dispozicion dhe presin rezultat në favor të tyre. Për këtë lojë në ardhshme, të gjithë lojtarët do të jenë në dispozicion. Ne kishim dy lëndime lojën e fundit, por më shumë ishin për kujdeset që mos të ngarkoheshin. Për ata dy lojtarë që kishin lëndime të vogla, tani secili lojtar është në dispozicion dhe do shkojnë në Prishtinë me ekip të plotë. Presin fitore. Po gjithmonë. Nëse njëra nga ekipet del fitues në ndeshjen e parë dhe do të luhet edhe ndeshja tjetër në Gjakov, e nëse pas kësaj ekipet barazohen me fitore, luhet edhe ndeshja e tretë ku cilin nga ekipet fiton vazhdon për me tutje.